Njëzet e tetë nëntori është një datë shumë e veçantë për shqiptarët në mbar botën, nga se pikërisht në këtë datë në vitin 1912 u shpall pavarësia e Shqipërisë. Për këtë arsye, ne sot do të mësojmë më shumë rreth historisë së kësaj date, kaq të rëndësishme për ne. Pavarësia e Shqipërisë u shpall me 28 nëntor 1912 në ora 2 me hapjen e kuvendit kombëtar në Vlorë. Në mbledhjen e parë të kuvendit, morën pjesë 37 delegatë, të cilët nënshkruan dokumentin historik për shpalljen e Shqipërisë, shtet të pavarur. Më pas, flamuri kombëtar i Shqipërisë u ngrit madhërisht para mira njerëzve që ishin mbledhur jashtë selisë së kuvendit. Flamuri kombëtar ka ngjyrë të kuqe që simbolizon trimërinë dhe fuqinë, ndërsa në mes ka të vendosur shqiponjën me dy krerë që përfaqëson shtetin e Shqipërisë, pasi shqiponja ka qenë simbol i rëndësishëm shqiptar që nga koha ilire. Mirë po, a e dini se kush e ka qëndisur flamurin shqiptar? Flamuri shqiptar u qëndiz nga Marigo Pozio, sipas një modeli të mëhershëm të flamurit. Këtë flamur ajo ia dha Ismail Qemalit, i cili e ngriti atë në Vlorë. Kulturën e Shqipërisë nga kulturat e vendeve të tjera e dallojnë edhe veshjet popullore. Veshjet tradicionale punohen në mënyrë tradicionale me disa makina të quajtura veg. Me veg thurret pëlhura nga e cila më pas qepen veshjet tradicionale. Në topën edhe qëndisje të formave të ndryshme, si trekëndësha, rombe dhe rrath. Ngjyra më simbolike me të cilën punohen veshjet është e kuqja. Pra, 28 nëntori gjithmonë do të mbetet datë e paharruar për të gjithë shqiptarët, sepse shënon një fillim të ri për ne. Për këtë arsye, 28 nëntori festohet çdo vit për të rikujtuar sakrificat e të parëve tanë që ne të gëzojmë këtë liri.